Në fakt që prej ditës së djeshme në faqen zyrtare të Këforit në Twitter është shpërndar kjo foto ku shihen ushtarët e Këforit që u bëjnë homazhe shokëve të tyre që humbën jetën për paqen në një ceremoni të mbajtur në shtabin e forcës së Kosovës të udhëhequr nga NATO. E gjithashtu njoftohet që një homazh publik do të zhvillohet edhe gjatë ditës së sotme në memorialin e Këforit në Prishtinë me rastin e përvjetorit të 21-të të operacionit. Ka qenë edhe ish-kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj që mëngjesin e sotëm ka bërë një reagim në profilin zyrtar në Facebook, ku shkruan 12 qershor i vitit 1999 shënon fillimin e hyrjes së forcave toksore të NATO-s në Kosovë dhe fitoren e ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Kujtojmë sot betejat e përgjakshme anë kënd Kosovës ku mira luftëtar trima ran dëshmor për lirinë e Adveut. I përulemi të rënve dhe i falenderohemi përjetësi Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shteteve Anëtare të NATO-s që Kosovës i dolën në krah në kohën më vendimtare të historisë së saj. Kosovë urime dita e çlirimit. Por gjithashtu ka qenë edhe një gazetar nga Norvegjia i cili ka shpërndar një foto që i kujton një pjesë të historisë punës së tij si gazetar, por gjithashtu shënon edhe këtë ditë rëndësishme për Kosovën. 21 vite më parë në 12 qershor 1999, Këfori arriti në Kosovë dhe unë gjithashtu si një gazetar i shtypit arrita disa javë më pas që prej asaj kohe, Kosova shënon një pjesë të rëndësishme të jetës time.